Territori i Kosovës për datën 22 shkurt 2026 do të jetë nën ndikimin e motit relativisht të qetë me vranësira të pjesshme dhe intervale me diell. Paraditja do të jetë e freskët me vranësira, ndërsa pasditja sjell kthjellime të herëpashershme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në minus 2 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 8 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verior me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 6:15 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovicë, 0 deri në 7 gradë Celsius. Podujevë, minus 1 deri në 5 gradë Celsius. Skënderaj, minus 2 deri në 6 gradë Celsius. Pejë, 1 deri në 6 gradë Celsius. Prishtinë, 0 deri në 5 gradë Celsius. Gjakovë, 1 deri në 8 gradë Celsius. Malishevë, 1 deri në 7 gradë Celsius. Gjilan, 0 deri në 4 gradë Celsius. Ferizaj, 0 deri në 4 gradë Celsius. Kaçanik, minus 1 deri në 3 gradë Celsius. Suharekë, 1 deri në 7 gradë Celsius. Prizren, 0 deri në 6 gradë Celsius.